Vazelina është baza e shumë kremrave të shtrenjta, por a e keni ditur që vazelinën mund të përdorni edhe për disa gjëra që mbase nuk e keni ditur se mundeni, ja se për çfarë mund të përdorni këtë produkt të lirë. Aroma e parfumit qëndron më shumë. Para se të spërkasni parfumin tuaj të preferuar, vendin ku do të vendosni parfumin, lueni së pari me pak vazelinë. Parfumi nuk do të zhduket aq shpejt si më parë. Vetulla të përkryera. Nëse i keni vetulla të ashpra, praktikisht qimet që vazhdimisht lëvizin dhe i bëjnë vetullat e tuaja të duken të shprishura, lyeni me një shtresë shumë të hollë të vazelinës dhe vetullat tuaja do të jenë më të bindur. Buzët e blasaritura. Vazelina është një nga mjetet më të mira për hidratim dhe i ulirisht mund ta përdorin atë si një zbutës buzësh. Buzët tuaja do të jenë të ushqyera, të hidratuara dhe mjaft sensuale. Qerpik të gjatë dhe të bukur. Nëse dëshironi që qerpikët tuaj të jenë të gjata dhe të rregulluara, mund të përdorni një furçë për qerpik të vjetër, të cilën së pari duhet ta keni larë mirë nga gjurmët e vjetra të ngjyrës dhe lyeni qerpikët me furçë në të cilën keni vendosur një shtresë të hollë të vazelinës. Këtë procedurë përsëriteni për disa ditë me radhë dhe ndryshimi është i garantuar. Së pari, largoni grimin nga sytë. Keni shpenzuar të gjithë kozmetikën. Jeni duke u bërë gati për të dalë, por keni harruar që e keni harxuar buzëkuqin tuaj të preferuar apo hijen. Grimcat e grimit që kanë mbetur, hidhni pak vazelin mbi to dhe vendoseni në fytyrë. Askush nuk do të vërejë ndryshimin. Thembra të buta. Vazelina është i mrekullueshëm për kujdesin e lëkurës së plasaritur në përgjithësi, dhe në qoftë se juaj keni këtë problem me lëkurën e këmbëve, vazelina është zgjidhja e duhur për ju. Një këshill: kur i lueni këmbët, vishni edhe çorapet në mënyrë që të qëndroj vazelina sa më shumë në lëkurën tuaj. Për largimin e grimit, nëse keni lëkurë të ndjeshme dhe produktet për largimin e grimit reagojnë në lëkurën tuaj, atëherë vazelina është zgjidhja e duhur për ju. Ky produkt jo vetëm që nuk do të shkaktojë një reagim apo irritim, por është gjithashtu i shkëlqyer për largimin e make-upit, i cili nuk hiqet aq lehtë. Pas depilimit, lëkura juaj është e kuqe dhe irrituar pas depilimit. Lyeni vendin e irrituar me vazelinë dhe lëreni që ta thith lëkura. Skuqja do të zhduket shumë shpejt. Majat e flokëve të plasaritura. Nëse flokët tuaj janë të gatshme për një prerje flokësh dhe ju dëshironi që të lëshoni dhe nuk dëshironi që të ndryshoni gjatësinë, vazelina është një zgjidhje. Lyeni majat e flokëve me vazelinë, me të cilën do të mbuloni majat e plasaritura, ndërsa përgatiten për një model të ri të flokëve. Grimi. Aksidentalisht i keni zhytur rrubat në buzëkuq. Aplikoni pak vazelinë në njollë dhe fërkojini atë. Njolla do të zhduket më një herë. I keni lyer flokët, por i keni ngjyrë edhe gjysmën e fytyrës në ngjyrë të re të flokëve. Aplikoni pak vazelinë në vendet me njolla dhe butësisht pastrojeni derisa të largohet ngjyra. Vënja e vatheve. Nëse ndonjëherë ju lëndon vënja dhe largimi i vatheve, lyeni vrimat me pak vazelinë dhe dhimbja do të largohet.